Studiuesi kosovar Isak Guta ka zgjedhur në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës për të prezantuar librin e dhavës, kushtuar figurës aktorit të shquar shqiptar me famë botërore. Midis autorit dhe studentëve që duan letërsinë, u zhvillua një bashkëbisedim i këndshëm mbi protagonistin e veprave të shkrimtarit kosovar. Isak Guta ka ecur mbi 45 vite në gjurmët e jetës së Mojsiut të Madh, duke mbledhur nga Çekoslovakia, Austria dhe Gjermania foto të veçanta dhe dokumente të ralla që plotësojnë historinë jetësore të Aleksandër Mojsiut. Me këtë libër bëu shkak që Aleksandër Mojsiu të avancohet në universitetet, në shkollat e larta në universitetet, kështu që prej këtu kam vazhdu në Kosovë, ka pranuar dhe Universiteti Kadri Zeka i Gjelanit, edhe atë e kam kaluar mjaft mirë, edhe kështu që njërë mas tjetër Prizren, Mitrovic, ku janë kohë këto, dhe më thonën, kjo u bom atë librit, dollën aty, po mund më thonë mrekullit e Mojsiut, dhe të të janë shku njërë mas tjetër, edhe unë në shpresoj se tash për tash jemi me një kohë të trazume në thana unë, s'po dhe jetë se shka pëndodhë, po e armja do të jetë e kësaj bote. Mes një atmosfere miqësore, studiuesi kosovar Rrëfeu rrugtimin e tij, duke premtuar që kjo seri librash dedikuar Aleksandër Mojsiut nuk do të ndaloj këtu.